Fermerët e Kafarajt në Fier njihen si prodhuesit më të mëdhenj të luleshtrydheve në Shqipëri, por për të dytin vit radhazi, ata po hasin vështirësi të shumta për shkak të luhatjes së temperaturave. Rritja e temperaturave ka shkaktuar pjekje të parakohshme të luleshtrydheve, duke sjellë superprodhim, rënie të cilësisë dhe çmim të ulët në treg. Po përballemi me një situatë të vështirë me punën e tregut edhe me prodhimin e luleshtrydhes. Është i dyti vit rresht që ne na dëmton kushtet atmosferike, si vjet edhe sivjet, erat e ngrohta që frytën para 2 ditësh, 3 ditësh, edhe vjet në të njëjtën kohë, na dëmtoi prodhimin e luleshtrydhes. Edhe na i poqi, na i pruri atë prodhim, tregu nuk ka për të superprodhim që doli tani. Nga 260 lekë për kilogram që tregtohej disa ditë më parë, çmimi i luleshtrydhes ka arritur në 80 lekë, duke u shkaktuar fermerëve dëme të mëdha financiare. Ata thonë se shteti në situata të tilla duhet t'i subvencionojë, si dhe t'u sigurojë treg për shitjen e prodhimit. Tani ne edhe po ngeli stok, da këpusim, da hedhim poshtë, se është një prodhim që do këputur, do vjel në kohën që do ajo, jo kur duam ne. A do ishte mirë që për fermer të kishte një fabrikë të përpunimit të luleshtrydhes? Ajo do ishte një gjë e mirë, po Apelit vjen na shikojnë të na subvencionojnë tëra gjërat. Që nga helmet e që nga plerat e tëra me plasmase, me se ne aplikojmë, s'marrim gjë, duhet të kesh një hektar, thotë ai. Po unë dy dylym, aq e kam krrabjen, për dy dylym. Fermerët thonë se prej vitesh kanë kërkuar që në zonën e Kafarajt të ndërtohet një fabrikë për përpunimin e luleshtrydhes, por edhe kjo kërkesë e tyre ka rënë në vesh të shurdhër.